Se më kile nuk më shkon It's My Love, më thotë më shkon It's My Love. Ku më shkon? Ja, problem se. Po që ata të pjetham? Ato këshirin dhe të qëshirin, dikush që është ma kuler, ma facer, ma... Po, po, lo, dhe pasë një të këshirin shumë. Këto ndryshe... A, po sërin, frenat e sëutit e vërtet, a mungë. Shumë këshirin edhe ato. Po, dhe këto ndryshe... A me konë milioner, edhe 500 kila në kofshe, që kime gjithë një famë. Ata tjetër sen, a ja... Kur po volë, bërë që adhe? Gë, a më është kolloj e shkune më 200 më... Një e pëdi. Kolloj e të fanë që e pëlqen tipin e këti, për shumë, shka s'ko se... Jo, sa me të dhe më pëlqune, nuk shkaj në emision dashurje më ka qpesh, po ti ishta si loni, si të kjo, si kjo, po tjetër se... Për shumë, se qitoj i kesh prej pëlqen shkurë të shumë? Veç pak, veç pak. A jese pëlqen hidrës me shtrejtë? A një normal pëlqen me pëlqen normale më shkurë, a më To normal është. Veç pak po të pyes diçka. Hajde. A të pëlqen ty një çik që është ashtu si ti? Drejt fol. Po, drejt. Po, te dikon, po. Te dikon, do të thonë jo, nuk është e preferuara jote. Po mirë, jeni era aty, jo dy jasa ku ça gjë. Jo, jeni era aty, jo krejt veç oni. Mirë, për shkakun të lloj. E di, ka dhënë ka. Po. Për çfarë unë? Për një vit 2 mundet me hjekën me rrohën peshë në fund. Po të kish na tash ti si jo. Ke pajisë di ki çto kapu. O shkë ti thej un ato pajisë nuk du vllaun e mishit, më thon. Paskar ky më bë dëm. Ti ke pasur që ti se një kont lekshta. Po. Ti mund është edhe me vrapu ka pak, tak, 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 tak. Po kalla ishti i naj balan, naj lukësa, naj sam... Po së është gaj atë qërët ti dhëtë me posë... Që ta fifin vjabin... Kjoja, di pse? Do të me posë që shta lohon e dhe të besim. Nuk ban me tha, o, kur nuk i upi kilat, kur nuk i upi. Unë e vetë besim... Kamera pesh shumë. Gjo, vetë besim unë e kam në vetën, se mës kisha vetë besim, asë këto si shna dalë para një kosna... Një Kosovë. Po, një Kosovë e Shqiptarije, ku janë anë në banë... Ma ketë se më tu vullnetja vetës, që shtë unë kur këm posë probleme shëndetësure, thesha, a, ku ku shumë gjeta... Unë shkam probleme shëndetësure, se me... One po fulli për vetit, të ashti. E vede. Edhe e ku mu vullnetin vetit, po ma ketë s'ka. Jo, unë... Dhe o, shqyqyria mirë, ka mu konë edhe ma mirë. O, shqyqyria mirë... Unë e kur se ku mu pëse, me ta s'ka me hu pëse, po... Ja, po të i pëthu e pëshes, moje, kompërdures... Po nic maj love, nic maj love nuk shkaj, atë pa zvuglu kjilët nuk shkaj, për ta ku kur s'mu më... As më më... Ha... Me më gumu, jo me më gumu, po pa tjetër me kësmet zotit, kur dhe shpiktuit, dosh me shku me bot. Operacionin e balonit drastik, qa është ajo? Po te drastik, plastik, qa në zdi asun. Qa jo, po thonë. Se te kur të vjenë në form, te ti me po që shkanë me ta në grënë. Po që ata pi thamë të tënëve, po këta... One po të thamë, po te mund e shmilon 1.000-2.000 euro, po pse e 1.000-2.000 euro, po shumë... Për mu... Se aja operacioni më prej zdi, në operacion në shta shkën kejtë, des... Ma ka dalë, ma ka dalë, si janë që, ma ka dalë. Mi vëllë me në desene, për shumë. Si ti në operacion në hinë, kalaj është me i, a, po i në operacion. O, zdi e ta delë, të një të ishë. Ja, pra ta me se ki gojë, se sa ta si operacion që me në të jetë. Po, po, a mu nuk i di e tash. Ja, ja, të një. Ja, sa me se... A i si di e që të qenë, Ti shon shpirti për ata këtu. Po, për afund. Po. Pastaj as. Nuk është operacioni çash me lehtësi. Nuk është, okay, në rregull, mirë është, ama s'është operacioni, ose ç'është? E çka si pas te e filozof sa me të hajt? Ja, ja, unë s'tash ku gjonë, unë t'ash mos mjash filozof, po. Ta ka që që mjë, ma kënë. Kështë që bashkë. Se ka një këshi, që e ka maj shumë këtë që me filozofu, vile ma bajshë në mu, em në ti, e përdi, se ta Në kështë të thonë, me njës me përdojnë në qaj, në i misi... Në qaj, në i ushtrem, në i mi u shmonë pak këtyne, se ti... Kuptonë,